E pra, arsimi profesional është një nga përgjigjet e duhura në drejtinë e durë. Duke I hapur të rinjve dhe të rejave një mundësi të re, një kursi të re, dhe duke ju thënë se për të pasur nesër një punë, mëso një zanat. Dhe se përmes zanatit, do të kesh gjithmonë në dorë një mundësi që nuk e kanë të tjerët. Qoftë për të punësuar diku, qoftë për të hapur biznesin tënd të vogël. Ky është shembulli I thjeshtë dhe kuptimplot I të gjitha vendeve ku betejë me papunësinë ka pasur sukses. Si një betejë që zhvillohet në front të gjerë dhe që në themelin e vet ka krahun e kualifikuar të punës.